Dhe para se të plasësh titullin e dio, plas videon e parë, Putini bën deklaratën e tmerrshme, gati të nisim stërvitjen bërthamore. Shikoni videon dhe komentojmë Ilir Kullën ç'është kjo histori. Проводим очередную тренировку стратегических сил сдерживания. Отработаем действия должностных лиц по управлению применением ядерного оружия с практическими пусками баллистических и крылатых ракет. Сразу отмечу, что Россия подтверждает свою принципиальную позицию о том, что использование ядерного оружия является крайней исключительной мерой обеспечения безопасности государства. Счет получен приказ. Есть старт ракеты по ракетной шахте номер 8. Opa, kula, zdo them asnjë fjalë, valla. Të bëri përshtypje ku flet Putini? Ja që të ndihmon dhe publikun, Ledio do e nxjerrë tani simbulim, jo më me audio, dhe kula do na shpjegoj pse do të bënte përshtypje se ku flet Putini. Është e rëndësishme në qendrën. Ja, ndërkohë do e shohim tani. Në qendrën e komandës dhe të kontrollit, në rast gjendje të jashtëzakonshme, pra të një lufte bërthamore, ka një si bunker strategjik. Mos thuaj që është nën tok. Po, po. E di pse se vura re disa, ja, këtu nuk janë dritare apo jo? Gjithë në jo janë dritare. Gjithë nën tok dhe është qendra e komandës dhe kontrollit në rast të një lufte nga ku ai duhet të komandoj luftën bashkë me krerët e të tjerë shtetit dhe generalët. Pyta. Dhe më thënë, kula, ti thua që vëndi ku Putini ka bërë deklaratë është nën tok, mi po nuk dihet se në cilën, se ku është Moskë, në periferit Moskës, besoj që është. Po këto zakonisht janë vende sekrete apo që e din shumë pak njerëz. Janë vende sekrete dhe janë vende të cilat janë në rast çdo shtet i rëndësishëm i ka këto qendra. Çdo më thënë do të përpunoj veprimet e zyrtarëve pra, për kontrollin e armëve bërthamore. Do se ti je ti ekspert ushtarak i papar. Do bëjmë një stërvitje. Po. Në cilën ne do provojmë për herë të parë raketat e gjeneratës 6. Këto që pam tani në video. Raketat balistike të gjeneratës 6. Që janë mbushura me... Jo, ato mund të mbushen. Mund të mbushen. Këto s'kanë qenë mbushura, po mund të mbushen. Të cilat ka një precizion të jashtëzakonshëm dhe një shpejtësi shumë më herë më të madhe se sa ato që kanë qenë të gjeneratës 4 dhe 5 deri tani. Të cilat komandohen nga satelitët rusë. Komandohen nga satelitët? Po, po. Çfarë më thon komandoja se mund ai ushta ai tipi atje shtypë një buton të kuq. Po është sateliti që e udhëq. Ah, dakord. Ku do shkoj? Ai vetëm shtyp, është si më thën kompjuter, si më thën. Ai është thjesht për nisjen. Në joystick, pra e nis dhe e kontrollon. Do sateliti që e cakton. Edhe ma thoj me detaje këtë se më intereson shumë. Dhe e cakton saksisht vendin ku do shkoj dhe shpejtësinë për sa kohë do shkoj. Pra ai tha raketat balistike strategjike. Me strategjike në kupton që janë raketa që mund të përmbajnë mbushje bërthamore. Dhe tha dhe një gjë tjetër. Ne qartësojmë tha atë që është rëndësishme për politikën tonë. Pra që ne përdorimin e armëve bërthamore e kemi si armën e fundit për mbrojtjen e territorit të Federatës Ruse. Pra deterrencën. Deri kur ishte në këmbë marrëveshja me Rusisë edhe Amerikës për armët bërthamore, të gjithë e dinin që deterrenca ishte nënshkruar nga të dyja palët. Palët dolën nga kjo marrëveshje dhe ata e mbajnë tani, po prodhojnë armët të tjera, po rigjenerojnë një pjesë të armëve që kishin, po prodhojnë raketat e reja, por thonë gjithmonë që pika jon e fundit është deri momenti që ju nuk na sulmonin territorin tonë. Në atë moment ne jemi gatshëm të sulmojmë edhe të plasim luftën e tretë botërore. Me që jemi të armët bërthamore, kula, dy pyetje të vogla kam. E para, sa armë bërthamore ka Rusia në këto momente i po flasim? 6900. 6900. Ndërkohë që amerikanët kanë diçka më pak, më duket. Diku dha ata të 6000, 5500, 6000. Gjithsesi kanë më pak. Po më pak. Kjo është e para dhe e dyta. A i ka thënë jemi gati për të filluar këtë stërvitje e madhe.
Problemi është ku i ka Rusia dhe ku i ka Amerika. Prit, këtë do të pyes. Ku do bëhet kjo stërvitje? Dim gjë? Po, kjo bëhet në, kjo bëhet në pjesën e brendshme të Rusisë, në afërsi me polin e Veriut, në ato që ne njohim si Siberi, Siberi Veriore. Aha. Në territori ku nuk ka njerëz që banojnë dhe tjepe në det, edhe në tokë pra në këto pjesë. Kurse Shëbaja i bën në Nevada, në pjesën e brendshme. Nevada që është në jug, më duket. Po në jug, po është në pjesën e brendshme të Amerikës. Aha. Do me thënë, kur e shef hartën Amerikës, popullësia e madhe Amerikës banon në veri. Indje. Në Indje, po. Edhe në Perëndim. Po. Vetëm 10% e popullësisë Amerikës banon në qendër. Po pse i bën aty Amerika? Sepse në qëfëse do këtë një luftë të bërthamore, aha, Amerika e di mirë që të parat gjitha që do sulmojnë janë o bazat detare ku ndodhen raketat bërthamore të Amerikës në përëndese, ose bazat toksore ku ndodhen bazat bërthamore që janë në qëndër. Pra në qëfëse do këtë një luftë, ata këshu heqin rrezikun që luftat, raketa me raketa të bëhet atje ku ka shumë popullësi. Atje ku ka pak popullsi të bëhet. Pra, në rastin konkret që të ketë, po. Po, në rastin konkret bëhet atje ku ka pak popullsi. Njëta gjë vlen edhe për rusët. Por raketat kalojnë gjithmonë nga poli Veriut nëse do të kishte një luftë. Edhe nga poli Veriut nga ana këtej e kufirit që ka Amerika me Rusinë nga që bashkon ato dy ishujt, po. E pajsorit nga ana Perl ato dy ishujt atë ngjitur. Si kanë emra ato, haro gjithmonë. Nga ana e pajsorit. Ha? Edhe këtej nga ana e Alaskës. Pra, edhe nga Kanadaja, a? Edhe mbi Japoni. Kamçatka e ka. Si e ka? Kamçatka e ka qyteti rus. Kamçatka në këtë ishull në vogël rus këtu. Është ishull apo gatishull? Është gatishull, është. Ka dhe dy ishull pra që ngjiten aty. Ka dhe ishull, po. Edhe ata tani, po pse thua ti që raketat do kalojnë nga Veriu? Kalojnë nga poli Veriut, se po? Është rruga më e shkurtër. Po. Por Rusia me Amerikën, nëse do bënte një luftë, do bëjë një luftë edhe nga ana e pajsorit, pra në Veri. Por edhe nga ana e Atlantikut. Tani më falni sekond. Se njerëzit harrojnë për Rusia dhe Amerika janë fqinj. E ka një kufi të kësaj shumë. Dhe po ta dhe gjuna më vjen natë se nuk e di gjuna ditë kjo bisedë sot se ne do të kishim hartën tani. Është Kamçatka, ja thuaj ti. Po pra, po e po le të s'ka ku të gjeja atë hartë tani, është e pamundur se është jemi live në Google. Është harta ku Rusia dhe Rusia dhe Shëbaja bashkohen, janë aq afër. Pra, duken me sy. Duke me sy nga... Diferencën orare e kanë me 12 orë. Kjo është çudi e madhe, pra. Me gjithë se janë njëti më. Po si. Po për logaritja që i bëjmë. Ua, çfarë perle, kulla. Për logaritja që i bëjmë. Tani më fani sekund, ti si ekspert sigurie dhe ushtarak që i e, dhe. Duhet të kenë baza pa fund Amerikanat në këtë pikën ku janë ka qafër, të këto dy ishujt. Po sigurisht, edhe këta kanë baza dhe ta kanë baza. Të dy? Po sigurisht. Rusët, kjo është arsye pse sipas teje, pse kanë përforcuar atë që njihet si harku polar. Harku polar. Po. Mund ma shpjegosh domethënë harku polar? Harku polar është kjo pjesa e polit Veriut që vjen kështu që rrotullohet. Ku pjesa më të madhe ka Rusia, se është gjithë kjo pjesa që vjen lart. Dhe pjesa tjetër është Amerika. Amerika dhe Kanada, po Amerika domethënë alas. Dhe aty ata janë kufitar, aty kanë interesat e rezervave të naftës, të dyja palët. Aty kanë kufirin që shkëmbet, aty kanë edhe këto armët e famshme për cilat po flasim. Pra në qëfëse do të bëjt një luft, do kaloni nga atje për të goditu njëra tjetë. Tyta. Ula, mu të më thuash, pse tani në vitin e sa o bë lufta Ukrajinës tani? Unë bëshet në shkurt bën 3 vjetë. Bën 3 vjetë. 24 shkurt në duke? Në gjithë tjilë. 24 shkurt bën 3 vjetë. Pse pikisht tani e Bagderarat Putini, shdo me thëmë? Tani që duke sigur... Janë zjedhe që janë për një, për 5 ditë. Pra në raport me zgjedhjet, mund t'ja shpjegojmë shqiptarëve që na shohin dhe nuk janë pak, se nuk e kuptojnë mirë këtë asociacionin, pra lidhjen midis zgjedhjeve në Amerikë që janë të martën, që erdhën domethënë për 3-4 ditë, dhe deklaratës Putinit. Pra, për të kuptuar këto dy janë komunikuese. Çfarë ka me zgjedhjet? Kë do të trëmbi Putini? Kush përfiton nga deklaratë Putinit në Amerikë? Tani çështja është po me fjalë thjeshta ma tregosi prau. Çështja është bota nuk është kështu kaq e ndarë, nuk është se është kaq palidhje. Është me ngjyra, është e vërtetë. Është me ngjyra, po. Ka këtë ndërvarsinë. Dhe Putini nuk është se është kaq i painteresuar se kush fiton në Amerikë. Ai e ka qartë se kush do të fitojë në Amerikë është Rusia është e detyruar të ketë një politikë, le të themi, gati armiqësore me Amerikën dhe anasjelltas.
Do flasin që për të se kam një pyetje, por ku janë diferenca midis Kamalës dhe Trumpit, por, në lidhur me Ukrainën? Por republikanët kanë patur gjithmonë një strategji, që nga kohë e Nixonit. Ata kanë dashur që Kina dhe Rusia të jenë të ndarë. Prit, mos u fute kjo se kam një pyetje për këtë. Do vi tani. Rrim vetë 2 minuta. Kështu që ai është shef Trumpit, në funksion të këtij çelësi, për shkak se republikanët mendojnë që kërcënimi i vërtet i Amerikës është Kina, edhe për paqësorin, edhe për ekonominë, ai e shef Trumpin si një mënyrë që të ul armët me Amerikën në Evropë, do të përqendrohet edhe vetë ky ekonomi dhe në... Para se të vemi aty kullas, se zua të konsumoj për të pjesë, e kam të pyetja tjetër, i do vi tani. Më thuaj pak para në bërthamore, nga që informacione ke ti, Amerikanët dhe Rusët, në këto moment e i po flasim, 2024, disponojnë të njëtën cilësi bërthamore, kur them armësh bërthamore, apo tjetër gjenerat ka Rusia, tjetër gjenerat ka Amerikanët? Rusët në vitet e fundit, bashkë me Kinezët, kanë bërë hapa për gjigante. Çudira. Por, shumë çudira. Por do të mjafton dhe 10% këtyre armëve që ka Rusia dhe Amerika për të shkatruar komplet botën, ose mirë pak në këtë botë që ne e njohim kështu. Ke një logjik mund të thuash për Amerikanët. Po, armët të dyve bashkë thash. Jo, se ti the Rusia dhe Kina. Jo, Rusia dhe Kina i quaj bashkë. A, i quajnë bashkë. Por do të thotë, tani unë të fola si model. Do të thotë 10% i përdorimit të armëve, qoftë nga Amerikanët, qoftë nga Rusët, për ta zhdukur botën në mënyrë se si. Jam dakord me këtë gjë. Po unë të thash si model kulla. Dim gjë për shkakun si model. Kjo anë bërthamore që me fundi, gjenerata me fundi i bën Amerikanat. Është e njëjta me atë ruse, flas tani si modelu. Atëre, arma bërthamore është po ajo, janë mbushjet bërthamore që kanë. Po, e pra, do të thënë ku bëhet diferenca? Janë raketat e gjeneratës 6 dhe avionët e gjeneratës 6. Si e quan të 6-ti këto? Sepse janë këto të fundit, cilat janë prodhuar në 3-4 vitet e fundit, po? Të cilat kanë gjithçka, e kanë teleguidimin, e kanë në mënyrë satelitore. Sateliti që e cakton saksisht. Tani është e njëjta gjë pra gjeneratë 6 ruse dhe gjeneratë 6 amerikane. Po. Është e njëjta gjë? Është. Por nuk mund të jetë njëti prodhim, është e pamundur. Jo, është prodhimi është i ndryshëm. Po, pra këtu tani do të kuptoj diferencën unë. Te prodhimi. Pak gjë është. Është shpejtësia e raketës, po. Është lartësia, është saksia, edhe janë sistemet antiraketore që i përmbajnë rusët, kanë S-400, ata kanë sistemet TAD. Pak gjë është, por nëse do kishte një luftë bërthamore, raketat e gjeneratës 6, armët bërthamore që kanë këta dhe amerikanët dhe rusët, janë këto strategjiket, to janë nga ato që mund të shkatrojnë në 1 km², në 10 km², në 100 km², po kanë edhe nga ato që për shembull mund të shkatrojnë gjithë New Yorkun për... Këto që janë me rrezet kontroluar, thua ti, se kanë ato? Këto që janë me rrezet kontroluar, si, po janë... Si që janë këto? Armë bërthamore taktike? Strategjike taktike, po. Pra për shembull që ato janë të prodhuar në mënyrë të tillë, që për shembull të mos hapen më shumë se kaq rrezja. Për shembull do thuash ti do sulmoj kujtun aeroportin e Rinasit. Po e qartë. Larg qoftë. Edhe ata e çojnë raketën atje në mënyrë që në ato 5 km² të mos mbi më as gurë. Po pra, kjo si ishte llogaritur më kulla që mos ikë rrezja më shumë se 5 km². Tani, në botën, në jetën tjetër, kur të bëjmë specialist raketash, do të shpjegoj. Pse nuk e di këtë pjesë? Paka shumë është si sistemi Android edhe iOS. Po, pra. Paka shumë. Pra, kulla, pas ka një gjithë që ti nuk e di. Ka shumë gjere që unë si di. Më thasë da kishe i përgjigje edhe për këtë. Ma burë poshtë atë ujnë, ama. Ka shumë gjere që unë si di. Por di që me armët e reja moderne, Të dyja palët kanë arritur që të jenë në nivel të jashtëzakonshëm të saktësisë së goditjes dhe eficiencës së goditjes. Po si shpejtësi është njëra me shpejtësi tjetra? E di ti kush ka qenë shper? Një shpejtësi ka. E di kush ka qenë shper? Çe ka qenë? Shper. Çto më thon? Ka qenë ministri... Shper, quhet person, është person, po. Ka qenë ministri i armatimeve të Hitlerit edhe i rindërtimit. Që do thot? Ai ka qenë arkitekt dhe Hitleri e bëri ministrin e armatimeve. Po. Dhe kur vajti në gjykatën e Nürnbergut në 45, pasi ishin vrarë këta ashtu dhe u dënua bëri 20 vjet burg ai, Albert Speer, ai tha, po çe ishte ky? Ishte gjerman? Ishte gjerman, ishte ministri i Hitlerit.
Me mbjemi shper. Po, no? Dhe ishte arkitekt. Dhe në salën e gjyqit në Nuremberg a i tha, Zoti e shpëtov Gjermanin, tha, se në këtë luft tha ne prodhuam raketat që ishin ato V1, V2, do më thënë, qartë, që ishin pararset e këture raketave që kemi në sot balistike tje. Por në luftën e arshme, nuk këpto luftën e tretë botërore, njerëzit do kenë një aftësi shkatruse, sa do jenë kaq saksa nga këtu në 10.000 km në anën tjetër të botës, të godasin një dritare deri në detajet e kuash, pra do ketë një fuqi shkatruse të jashtëzakonshme dhe ka thënë shpresoj që në të ardhmen bota të ketë mekanizma mbrojtës tillë se Zoti e shpëtov Gjermaninë edhe botën nga njerëz të çmendur si këta që ishim ne. Qartë, qartë. Me një teknologji të jashtëzakonshme. Dhe këtë e ka thënë në 1946 në Nuremberg kur u dënua. Edhe ja ku po del fatikisht. Po pas a? Pas 80 vitesh. Çfarë perle, çfarë perle. Ja dhe harta. Ja, bravo, ledje je i madh. Me Google. Kam... Ledje nuk arrijesh, je i papar plak. Nuk e dija, nuk e prisa që do kishe mundi ta bëje. Me ata çunat atje, bravo. Tani ja. Kulla. Tani shikoj çik ta dy ishujt, afrohen çik më shumë. Po. Afrohen çik më shumë në shive çik. Po. Ky ishull i vogël këtu afrohet edhe jo? Po mundi apo kaq është? Jo, afrohet. Është një ishull i vogël. Jo, e largove. Kaq e kam. Nuk afrohet më shumë, sikur afrohet çik më shumë apo. Po mirë, ku e ke atë? Ja dhe harku polarët. Po jo, më një sekond, një sekond. Tani le dio, me atë mouse-in, mund të na thuash kush Rusia, kush Amerika? E kam bër video. Mos, është video. Mos, duaj foto, pyta. A, sa bukur, aja. Këtu janë pikat që bashkojnë Rusia dhe Amerika. Pa. Ky ishulli Amerikan, ky ishulli i Amerikan, lartë, ja, duket një, ja, duket pika e, bravo. Ky ishë Amerikan, ky ishulli matë, kulla. Po për bandë ti tani, është një pikë e vogël që është ishulli Rusë. Ja, shikon pikën e vogël, bravo, le dhja, je matë. Ky i vogël këtu është Rusi, a ishë Amerikani atje. Si sa? Apo jo, apo ndajat në mes ishulli. Si saranda me korfuzin duket. Është çmundurim për burr. Sa milje mund të jetë kjo për shembull? Po sa saranda me korfuzin ajësh. Jo, krahasi është pak më larg, po duket kështu këtu. Aq më aq. Pyta. Edhe këtu ke vetëm baza ushtarake ruse, nuk e di se çka kanë nga ana amerikane. Edhe amerikanët baza ushtarake. Pra për gjithë që na ndiqin këto momente, nga ana e djathtë tuaja, se unë atë po shoh ekranin, është Rusia. Nga ana e majtë është Amerika, apo jo kulla, i bie kështu. Po varet nga shef majtën dhe nga shef djathën. Njësoj, pra si që këti në ekran. Jo, që se je nga njëra anë, këtë majtën dhe djathën te. Jo, më kumë. Dhe nga anë tjetër këtë kundur. Jo, kur ke ekran e përbalë, djathën së shusia, po e shikor. Po, janë ka gjafër, thëm. A, mindi, dakord. Qarë perle. Dhe ati për shumë nuk betas, turizm as je, kula, nuk betas. Sigurisht, e para njëri që temperaturat janë në to që janë, dhe dytë. Vënd interesant për që kuaj për të vizitu, për shumë. E bo vajtë ardhi me notë. Lejohet të shkojnë njerëz aty kulla, po është vështirë. Po sigurisht që lejohet. Un kam shënuar se janë baza ushtarake aty, që vështirë. Mirë, nuk do futesh te baza ushtarake, lejohet të shkosh në zonë. Shumë interesante është kulla. Ë? Shumë interesante është shkojnë njerëz aty. Po pse bukur nuk është? Marrin me Fred Çaku. Çfarë i thua Çaku tani? Po merrni më ndjek kështu. Çaku i mirë nënës. Ë. Hajde le diom. Plaset pyetja e dytë në ekran. Go! Dhe me që jemi të bërthamorja, Zelenski, doli, dhe ja shka thënë kula shikohe, unë të shikoj unë ti, dhe gjithë publiku i maqë nga shef në këtë moment e live në zonë e lirë, po, ta i do bëjtë kërëshojnë për e të parë, po. Ta i se kam parë, shikoni se shka thënë Zelenski. Në bude jadër në zbroja. What is the way out? Either Ukraine will have nuclear weapons, and then this is defense for us, or we should have some kind of an alliance. Today, we do not know any effective alliances other than NATO. Which one of these big nuclear countries suffered? All of them? No. Just Ukraine. Who gave away nuclear weapons? All of them? No. Just Ukraine. Who is fighting today? Just Ukraine. Pobra. Hula. Është çudi e madhe se si Putini del thotë do vëllën Serbinë në fshëvitje bërthamore, del dhe Zelenski. Në ka një e thotë duam bombë bërthamore, Ukraina kërkon. Jo, në ka një gjë për cilën ka drejt. Është pikërisht kjo pjesë. Sepse Ukraina e mbylli programin e saj bërthamor. Ukraina ka qenë prodhuese bombave bërthamore, ka qenë një vend me një potencial ushtarak kur u nda nga Bashkimi Sovjetik të jashtëzakonshëm dhe të dyja deklaratë bën 4 ditë para zgjedhjeve në Amerikë. Dhe e hoqi programin bërthamor Ukrainës, se ja kërkoi perëndimin.
Dhe Ukraina tha, po mirë, nëse mua do më duhen këto për të mbrojtur, si ç'është. Po thua perëndimi e ke fjalën për gringot apo? Perëndimi kolektiv. E ke fjalën për gringot. Po, se vetëm ata mund të thonë. Me atë lokomotiv. Qartë, qartë. Edhe në atë kohë u dha garanci që ti mos u bën merak, se nëse ke kanë për të na kenë. Tani lufta ka filluar dhe prandaj tha ish kreti që ne duhet kemi të paktën ato që kishim, po si ka? Edhe është e pamundur se ti thua që po ti kishte në atë kohë. Po ti kishte. Po ti nuk do futej atje apo? Jo, po do mendoj 7 herë kur të futesh. Do mendoj 7 herë, po. E vërtetë është. Kjo është ajo ashtu quajtura deterrencë që shpjeguam më parë me Putinin, pra, që i ka armët bërthamore sepse kështu ruan integritetin e territorit, po njëjta gjë do vlente edhe për Ukrainë. Pra frika ruan. Mos harro, frika ruan vreshtin. Mos harrojmë që Ukraina i kishte këto armë bërthamore, kishte edhe ndërndecet bërthamore dhe bazat bërthamore. Nuk i ka pasur. I kishte si pjesë e Bashkimit Sovjetik. E pra. Po. Pra i kishte prap Moska i kontrollonte. Po, kur u ndan, na. Ukraina kishte vetën. Dhe Ukrainës ju bën një premtim i tha që të fillosh rrugën për ndarësim në BE. Dhe ç'bëri? Dhe ç'bëri? I hoqi, eliminoi. Po, i hoqi çdo më tani hoqi. Si ishin bombën bërthamore kur i ke kulla? Jam kurioz sa di. Ç'më thani hoqi? Ja dha dikujt? Jo, ja dha dikujt apo i çmonton? I çmonton. I çmonton. Erdhën perëndimorët bashkë me agjencinë atomike që është në Vjenë. Po. Edhe çmontuan. Ato tani jashtë përdorimi më të ishmë. Ato momentin që çmontohen nuk mund të përdoren më, edhe ka. Dhe e bukur është tani që Ukraina vet nuk ka mundësi financiare për të bërë bombë bërthamore? E para një ka nuk ka mundësi financiare, e dyta nuk ka mundësi teknike, e treta nuk ka mundësi ushtarake dhe e katërta s'ka teknologjinë dhe s'ka parat për ta bërë këtë punë. Kështu që si do bëj? Është thjesht çështje panashtu aty apo çështje jo, janë gjitha bashkë, çështje sigurie, çështje teknologjie, çështje kapacitetesh. Çështje parash. Edhe ndoshta do dhe një lloj, nëse i fillim do dhe një lloj autorizimi nga aleatët apo jo. Po do autorizim nga aleatët, do teknologji. Pra është e vështirë, jo çdo kush mund ta bëj. Po jo, po ti ishte ashtu e kishim bërë dhe ne bombën atomike po. Por e kullam. E bukur kjo, krasim i bukur shumë. Por kulla, jam kurioz ta di valla. Zelenski e thotë të gjithë se kanë ndonjë shpresë që edhe mund të bëhet? Jo, ai e di që s'bëhet. Pse e thot atëre? Po ai e thot sepse është 4 ditë para zgjedhjeve në Amerikë. Ku t'ja thot pra? Ja thot, për kë është ky mesazh? Ja thot amerikanëve, ndërkohë siç e lexoj unë ti Putinin, ashtu lexon dhe Zelenski që është presidenti i vendit fqinj. Ëh. Dhe i thot perandimit, tash i thot më premtua të hyn luftë. Më tha se do t'jap para, do t'jap kështu, do t'jap ashtu dhe ashtu. Tani më keni lënë vetëm këtu. Dhe të vetmen mundësi që un kam për të mbrojtur në mënyrë afatgjatë dhe strategjike nga Rusia është bomba atomike, ju nuk më jepni. Po këta pse se japën okulla? Të bëjt sa pyetje se unë vdes, kur kam qenë i vogël bëja shumë loj luftash, pra ndave i kem qef të biseda bëj me ty, që shkrijem komplet, se më kujtohet familia ime, dhe familia e çdo kujt që kemi luatur luftash, apo jo, ti e di. Kishim të vegjë luanim loj luftash. Pse se japën ata? Pse se japën ata? Po ta thonë, mirë sot Zelenskin pushtet që është propërëndimor, po kush në garanton e që nuk bëtë si një që pas disa vitesh nuk vjen një tjetër që është pro-rusisë dhe në vend që të kemi një Rusi, do kemi dy Rusi me bombë bërthamore. Dakor, po kjo nuk vlen, kjo që thuati mund të vlej për çdo vend tani. Po sigurisht në përdo... Pakistan, në Pakistan para 2 vjetësh amerikanët e hoqën kryeministin apo jo? Po. I bën puç. Po. Pakistani ka bombë bërthamore. Po. I bën puç, pra në momentin që kujtohet ku ustrehoi Bin Laden. Momentin që kërkon gjithë amerikanët. Pakistan. Po. Sot Pakistani është kryer në një aleat të Kinës. Të kujt? Kinës. Jo. Ka lëvizur. Edhe e ka bomën bërthamore. E ka bomën bërthamore, ja kanë dhënë amerikanët, kundra po, Indis. Po pra. Edhe India e ka kundra Pakistanit. Po pra. Por Pakistani se ikën te Pakistani tani po skuptuar lojë. Pakistani ka kthyer timonin ekonomik nga Kina. Po pra, ndërkohë me amerikanët ndërkohë vazhdon të ketë marrëdhënia. Sigurisht që vazhdon, por gjërat nuk janë më si më përpara. Me ikën Amerikës nga rajoni pra nga Afganistani, Pakistani ka kthyer timonin nga Kina. Për një sekond tani, për kë Pakistan po flet për Pakistan e këtyre 2 vjetëve të fundit, sepse ata amerikanët prandaj e hodhën, si quhej ai, si quhej ai në Pakistan? Imrekan, prandaj hodhin Imrekanin pra. E hodhën sepse nuk e sepse po ju prit. Sepse mbajti pozicionin për Rusisë. Ah, bravo. Por nuk e se këta që kanë ardhur janë më të mirë. Pakistani po lidhet fort ekonomikisht edhe me Rusinë dhe me Kinën. Po ndërkohë mbajnë si kundërpeshë Indis? E mbajnë si kundërpeshë Indis, po ki parasysh që edhe India vetë është lidhur me Kinën dhe me Rusinë. Pra gjithçka tani kulla është dinamika aq e tmerrshme sa nuk kuptohet mirë fare aleanca dhe interesat. Lëvizin. Prandaj ata amerikanët thonë, "Ok, ja japim ne një ja dy mbushje bërthamore Ukrainës, edhe i kontrollojmë ne."
Po kush na garanton që pas 5 vitesh do Ukraina si do kemi po të njëjtën mendje? Atëherë kullon këtu kam një pyetje për ty vëlla. Shumë e rëndësishme për të kuptuar këtë. Është gjeopolitike të mërshme kjo. Të kujtohet Saakashvili? Po më kujtohet. Ish presidenti Gjergjis. Po më kujtohet, po. E diku Saakashvili. A ka dalë nga burgu tani ai? Jo, është në burg. Është në burg pra. Po e morën e çuan njëri transferuar në Ukrainë, do iku nga Gjergjia. Po iku vetëm duke dolën kandidatet e prezidentit. Po mori dhe shtetësinë Ukrainës, po. Dhe u fut kandidonte për president, dhe pastaj e futën burg edhe ukrainasit. E futën burg dhe gjorgjanët, dhe gjithë e kanë harruar që ishte aleati perëndimit ai. Iku ai, po, ai ka ikur për lesh, po. Po ajo më kulla, me qëra fjala se më kujtua tani nga kjo, më, por do kthejmë prapë te kjo e Zelenskit, se do harroja, do harroja, do thoshja. Ka qenë një simpatike, një kryeministë simpatike, shumë një bjonde e bukur, që mbanë ka pushë në kokë. Kryeministë kujt ka qenë kjo? E Ukrainës. Ka qenë Ukrainës ajo, në çfarë vitesh? Në vitet e revolucioneve portokalli para. Edhe ajo është burg më duket? Jo, ishte në burg ajo dhe vajti në Gjermani. A i kërkoj strehim atje? Po. Se futën burg në Ukrainë. Po atë për çfarë futën, për korrupsion më duket? Po gjithë korrupsionin fusin në Ukrainë. Po mi, kjo ishte pro-ruse? Jo, anti-ruse. Kjo ishte anti-ruse. Po. Po kush e futin burg? Bashkë me Kliçkon. Ata presidenti që erdhi Poroshenko. A? E futin burg, e futin burg një herë ai ish krau i Rusisë, ai presidenti që u rëzua me grushtetin. Po? Edhe pastaj, edhe kur erdhi Poroshenko, e persekutoj dhe jo iku, doli nga burgu dhe iku. Tani është Gjermani? Julia Timoshenko. Julia Timoshenko, bravo. Tani është Gjermani? Tani është Gjermani. Tani me qëra fjalët e Zelenski, që kërkon armën bërthamore dhe pse e di shumë mirë. Tani, unë kam i pyetje, vëlla, sens. Një sekundë. Amerikanët në disa vënde, për shumë Turqinë, le ta marrin Turqinë apo jo? Ku kanë baza. Dakor, ata kanë baza gjithandej. Po në Turqi kanë bushje bërthamore që e kanë lënë amerikanët. Po. Amerikanët mund ta bëjnë të njëjtën gjë në Ukrainë. Atëre, po ti e ke pasur të tensionuar situata mes amerikanëve dhe turqëve. Leri Turqi në moment. Turqit duan të njëjtën gjë, duan të kontrollojnë të kenë armën e tyre bërthamore. Mi pra rregull, është tensionuar, por gjithsesi asgjë s'ka ndryshuar. Sauditët po pritesh, janë marrëdhëniet janë krisur goxha. Sauditët duan të njëjtën gjë, duan armën e tyre bërthamore. Tash çfarë do bëjnë amerikanët? Do japin gjithë këtyre armë bërthamore? Ose do t'i lejojnë ta bëjnë? Po jo, është pa mundur ta bësh, do e bësh o me rusët o me amerikanët, se kështu vetë si do e bësh. Nuk të lënë ta bësh? Po s'lënë ta bësh. Po pse thonë që Trumpin duket të gati t'i hapi Arabi Saudite, t'i hapi drejtën e jeshile për armë bërthamore? Të shohim. Kështu kam dëgjuar në ca komente. Të shohim, kjo është një nga do ta stabilizonte shumë rajonin. Kjo është një nga elementet në tavolin, pra një nga arsyet pse ndodhi 7 tetori me Hamasin. Pra, bomba bërthamore është kthyer një fakt vibratori. Ç'a vibratori? Bravo Ledio, se në fakt kështu do të përkthyer thjesht. Edhe pse nuk e kuptojnë shumë njerëz domethënë kjo fjalë, për çfarë ka? Po. Okulla, mund të parashikosh pak me gabime, nuk ka rëndësi, edhe qoftë se gabon se s'është një analizë, do jemi duke spekuluar këtu për qejf te kjo pjesë, deri tani ishte pjesë serioze. Tani një pjesë që është serioze, po edhe aq. Mund të parashikosh pak se më fole për atë Saakashvilin, cili ishte një properëndimor i papar dhe sot nuk kujtohet njëri për të ngeli burgjeve. Jo vetëm ai, po perëndimi humbi dhe njëri Gjergjinë, kupton? Tani se para pak ditësh u bën zgjedhje dhe fitoi prapë prorus. Po, fitoi një nga oligarkët prorus në vend, një nga miliarderët e Gjergjisë. Bukur. Tani, mund të parashikosh pak fatin e Zelenskit? Unë them që Zelenski do ketë një... Se Zelenski duhet thënë kulla për publikun, që kur erdi në pushtet, erdi komplet, e solën këta pra. E solën i përëndimi kolektiv, Zelenski. Pa ata nuk do vinte, jemi... Po edhe para arsin Zelenski të Poroshenko në përëndimi e kështë sjetë. Dakord pra, po Zelenski erdi me një mision tjetër. Po Zelenski erdi me misionin për të bërë paqen. Në fakt bëri luftën. Fakt bëri luftën. Ose jo, nuk e bëri luftën, këti jemi korekta, një sepse na shofin. A i zbri luftën, a i thjesht grici futi duart ati ku nuk duaj. Pra në fakt, provokoj. Fakt kaloj gjusmën e mandatit ti në luftë. A. Tani që ti jemi më korekt. Tani çështja është Zelenski. Ma thua që i fatin e Zelenski të është hasmëruar, këtë po të them, me... është prishur, do me thëmë. Me ushtarakët. Pasi ka futur, ka inkorporuar brënda forcave të armatosura, para ushtarakët e njësive e Azov, cilat rusët dhe jo vetëm rusët i akuzojnë për ish nazistë, për pro-nazistë, etjerë, etjerë, por mbi gjitha,
Kjo gjë çoi në përplasjen e hapur të Zelenskit me gjysmën e kabinetit vet, a? Të cilët janë ortodoks ukrainas etj etj dhe me ish shefin e shtabit i cili u transferua dhe vajti ambasador në në Britaninë e Madhe. Në momentin e parë që ka zgjedhje në Ukrainë, ta do krijojnë gjithë një front dhe do vënë këtë ish shefin e shtabit generalit, a? Që është ambasador në Britani, kandidat për president. Pra, Zelenski o fiton luftën dhe i mposh gjithë, duke qenë që vjen nga minoranca hebraike e Ukrainës, ai nuk ka mbështetjen që ka këta në territor. Ose pastaj ai do ketë të njëjtin fat si Julia Timoshenko, do jetë detyruar të ikë nga vendi, sepse në momentin që bie njerëzit e tij dhe bie struktura, atëherë ai rrezikon jetën ose rrezikon burgun. Dhe po iku thua ti nëse nuk do shkon në Gjermani, do shkon në Amerikë? Jo, unë besoj që e para nuk besoj që shkojnë në Amerikë, besoj që mund shkojnë në Londër. Pasi po pse në Londër? Kanë një marrëdhënie speciale ata me, me britanikët dhe britanikët duhet pranojnë një gjë që dy vendet e para që ndihmuan ushtarakisht Ukrainën pa ardhur ndihmat e tjera, pra u marr vendimet, pra muajin e parë kanë Britania e Madhe dhe Turqia. Pastaj vinë të tjerët. Sigurisht që në kushtet e caktuar, po nëse vjen Trumpi president, vështirë se shkon Zelenski në Amerikë, kështu që Britania e Madhe është më e mundshme. Pa Trumpi edhe pse është njeri i pazareve dhe është biznesmen, ti thua mund të jetë interesante fatikisht, sepse ti thua jo, po. Ti thua Zelenski hajde këtu që ta mbyllë shpejt e shpejt të punë. Çant kujtohet ku vrat Trotski? Jo. Në Meksik. Trotski ishte. Po pse shkoi mendja për këtë? Trotski ishte, po e lidhë se janë vinë gjithë nga ish bashkimi sovjetik. Trotski ishte udhëheqësi i luftës i revolucionit të kuq, pra bashkë me Leninin, që morën pushtetin në kundër carit dhe kundër rusëve të bardhë në atë që më vonë ishte bashkimi sovjetik. Pra, pas Trotski në një familje ishte me Meçeu i Enverozhës, apo? Leonid Trotski. Dhe kur erdhi Stalini në pushtet, Trotski u detyrua dhe iku shkoi në anën tjetër të botës, pikërisht për të ruajtur jetën. Por iku në Meksik? Iku në Meksik, por hakmarrja ruse, hakmarrja sovjetike, pra kjo hakmarrje, ky mentalitet që ata kanë me njëri tjetër, eliminoi fizikisht e vrau edhe në Meksik. Pra në kontinentin amerikan. Pyta. Nuk ka lidhje se ku shkon, varet se ku do të japim mbështetje. Pra o Zelenski fiton dhe merr gjithë autoritetin në vendin e vet, ose në qëfëse Zelenski është i detyruar të lëshoj teritor, ose të humbë, ose të firmos një marveshë paqe, dhe këta që i ka aleat sot, pra kraun e djatht, nacionalistët e Azovit e tjerë, këta pastaj do të kërsnojnë, sepse do vinë ata tjerët në pushtet, dhe i do jetë i detyruar të shkojnë një vënd ku tjetë i sigurt. Qartë. Pra, siguria relative, se siguria absolute nuk ka asnjëra apo jo? Siguria është gjithmonë relative, ndryshe pastaj s'do kishte nevojë për siguri. Ora është 21:36, miq, jemi live në zonë lirë official në YouTube në këtë moment dhe jeni pafundsi po na shikoni aty, falenderoj jashtëmase. Jam Ilir Kullën, kthehemi pas pak, por para se të ikim le të kujtojmë që në fakt karburanti vetëm që shpëton makinën është vetëm ESP Oili. Shikon çfarë stacioni i bukur është ESP Oili, miq, me ngjyra të papara. Saidi është menaxheri i papar Saidi, një djalë punëtor i mrekullueshëm, i cili shikoni çka bër. Kjo është një spot në fakt që e ka bërë makina luksoze, luksoze, dhe makina sportive në fakt. Karburanti i niveleve të larta, benzina 100 oktanshe e vërtet, kujdes. Nafta gjithashtu në nivelit lart, një sekund kulla do vi. Mos haroni, performansa që t'i jep e motorit që t'i jep ESP Oili, karburanti ESP Oili është e papar. The Fuel of Champions, bravo Said. Bravo Said. ESP Oil vetëm aty, në asnjë vend tjetër. Dyshë prishet makina. Dhe me gjitha fjala, makina me prishet, sepse ju mungojnë dhe pjesë të këmbimi, dhe shkonit auto ademi. Të thonë njërë janë, po ku të gjemë auto, auto ademi? Ja, ledi ju ndimon, kemi dy adresat të komune Parisit, numër e telefonit, pam, nesë në mëgjes, e pam të qani, na duhet kjo pjesë këmbimi, bam, bimbe njerë, dhe shkoni me njerë dhe e gjeni atje. Janë pjesë këmbimi me standarde europiane, miq. Dakord, nuk janë AUI-u. Kështu që kujdes, falenderoj auto ademin. Dhe i kthehemi pas pak me Ilir Kullën.